kepi të ndimeve sa po filloi këta janë konkurentët e parë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Kepi të ndimeve në magjinë e ditëve të ngrohta të verës në një ambient luksos, disa të rinë dhe të reja, të gjithë beqar, fizikisht shumë të rreqës, por edhe me një karakter që nuk kalon pa u vënë re, do të bashkohen me njëri tjetrin për 20 ditë. Konkurentët e parë kanë shkelur në shtëpinë e kepit të ndimeve, ndërsa që në minutat e para nuk mungoi flirtimi mes djemve dhe vajzave. Mes tyre janë edhe emra të njohur të ekranit, si Ade Xheravina, Fatjon Kuqari, Eriola Hoxha apo Efi Dedhes. Xhelozia dhe konkurenca mes vajzave nuk u shpëtoi të kamerave të cilat nisën me komentet negative me njëra tjetrën. Juna ishte konkurentja e parë që shkeli në shtëpinë e kepit të tundimeve. Konkurenti dytë është Mateo, i cili duket se i ka të qarta qëllimet e tij. Më pas, pjesa e kastit u bë dhe Adeu, i cili u bë i njohur në përputhen. Konkurentja e katërt është Eriola, pjesë e emisionit Te e Diell. Grey, Kleidi, Ornella dhe Angela janë konkurentët e tjerë. Ndërsa dy pjesarët që do të jenë për 20 ditë në shtëpi janë Fationi dhe Efi. Të dy pjesë përputhen më parë. Se çfarë do të ndodhë me konkurentët, pritet të shihet në puntatat e ardhshme. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.